çfarë do të thotë të shikosh shpesh orën në 11:11. Spiritualët e quajnë këtë ngjarje fenomeni 11:11. Shikimi i numrit ngjall një ndjenjë të rëndësisë, sepse është një pasqyrë e numrave binjak dhe numerologjia i kushton rëndësi të madhe numrit 11 në veçanti. Ai përfaqëson një fillim të ri, fillimin e një faze të re të jetës ose afërsinë e një ngjarje pozitive. Pra, kur shikoni orën dhe dy numrat sipas numerologjisë, universi dëshiron t'ju jap sinjalin mbështetës që mund t'ju nevojitet në atë moment. A duhet të shprehë një dëshirë kur shoh 11:11? Spiritualistët pohojnë se në këtë kohë të caktuar të ditës, lidhja midis vetes dhe universit është shumë e ngushtë. Pra në teori, kjo do t'na jap fuqinë për të ndikuar pjesërisht në fatin ton me mendime dhe dëshira pozitive. Për këtë qëllim, ata besojnë se mendimet dhe emocionet negative duhet të bllokohen në këtë kohë, në mënyrë që të mos mjegullojnë komunikimin ose të dërgojnë një mesazh të padëshiruar dhe të rrem në univers. Nëse shihni orën 11:11, qëndroni në heshtje për një moment, duke u fokusuar në ndjenjat dhe mendimet aktuale. Pyesni veten, a jam i kënaqur me jetën time? A jam në rrugën e duhur? Cilat janë synimet e mia? Kërkoni përgjigjet, shfaqni dëshirat tuaja më të thella dhe dërgojani atë mesazh universit. Çfarë lidhje ka fenomeni 11:11 me numrat e ëngjëjve? Disa besojnë se numri dyfisht jep jo vetëm një komunikim nga universi, por shikohet si një shenjë mbrojtëse nga ëngjëjt. Brenda numerologjisë, numrat e ëngjëjve janë një sekuencë ose model i përsëritur numrash që shpesh kanë rëndësi personale dhe mund të sinjalizojnë mesazhe. A ka vërtet një fuqi më të lartë pas kësaj sekuence simetrike numrash, apo ka një shpjegim shkencor për faktin që ne vazhdojmë të shikojmë orën në të njëjtën kohë? A është një rastësi apo një sinjal nga ëngjëlli ynë mbrojtës? Sipas shkencës, arsyeja pse e shihni 11:11 kaq shpesh është kryesisht psikologjike. Në një artikull për Psychology Today, John Hoops thotë se ka të ngjarë të përjetoni apofeni, një gabim perceptimi, tendenca për të interpretuar modelet e rastësishme si kuptim plota. Gjithsesi, të ndalosh për një moment dhe të reflektosh për gjërat pozitive nuk i bën kurrë keq askujt.